Përpos 25 eksponentve me peshë të Partisë Demokratike, të cilve Lulzim Basha vendosi të ndërpres karrierën politike në kuadër të ndërtimit të Republikës së Re, në Partinë Demokratike ka edhe një grup tjetër, i cili ndonse është pjesë e listës rrezikon të ketë fatin e gardës së vjetër. Për fatin e tyre politik që lidhet me përfshirjen në parlamentin e ardhshëm, pra me mandatin e deputetit, do të jetë përcaktues rezultati i Partisë Demokratike në zgjedhjet e 25 qershorit. Ajo që rrezikon këtë grup eksponent është pjesë e rrethit të besuarve të Lulzim Bashës, është pikërisht renditja në zonën e kuqe në listat e kandidatëve për deputet të PD. Nëse Partia Demokratike do të marrë të njëjtin numër mandatesh që fitoi në zgjedhjet parlamentare të 2013-s, bëhet e qartë lista me kandidatët e Partisë Demokratike në çdo qark, të cilët mund të mos jenë pjesë e parlamentit të ri që do dalë nga zgjedhjet parlamentare të 25 qershorit. Në zgjedhjet parlamentare të 2013-s në qarkun e Kuksit, PD mori 3 mandate nga 4 të mundshëm. Për shkak të ndarjes së re të mandateve, ku Kuksi do të përfshihet në parlament me vetëm 3 deputet, PD ka humbur automatikisht mandatin e tretë në këtë qark, ndërsa rrezikon edhe mandatin e dytë për shkak të faktorit LSI. Konkretisht, jashtë parlamenti do të mbetet deputeti Alban Zeneli, i cili renditet i treti, ndërsa mund të rrezikohet edhe Isuf Çela, i dyti në listë. Nëse Partia Demokratike do të ruajë rezultatin e 2013-s në qarkun e Dibrës, do të marrë 3 mandate nga 6 të mundshëm. Në një situatë të tillë, kandidati Agron Qoku i katërtin listën e Dibrës nuk do të ishte pjesë e parlamentit të ri, por Dibra mund të prodhojë surpriza për shkak të rolit të ri të PD-u. Me rishpërndarjen e mandateve, Tirana do të përfaqësohet në parlament me 34 deputet nga 32 që kishte. Në zgjedhjet e fundit, Partia Demokratike ka marrë në Tiranë 12 mandate duke llogaritur edhe mandatin e Partisë Republikane. Sipas gjasave, 2 mandatet e shtuar në zgjedhjet e 25 qershorit do ndahen mes PD dhe PS, pra nga lista e PD rrezikon mandatin edhe Fatbard Plaku, i 14 në listë. Ndërkohë në qarkun e Vlorës janë rrezikuar Dashamir Tahiri i 5-ti në listë dhe Adriatika Limadhi që është poshtë. Në qarkun e Korçës më të rrezikuarit janë Andrea Mano i 5-ti në listë dhe Ligo Raq Karamaelo i 6-ti, të cilët me siguri do e kalojnë pragun. Kritike situata është në Berat, ku PD rrezikon të marrë vetëm një mandat dhe i dyti në listë Asrit Veliaj të mbetet jashtë parlamentit. E njëjta tablo është edhe në Gjirokastër, ku Roland Bejku, që është i dyti në listë, mund të mos e fitojë mandatin. Në Durrës Partia Demokratike vështirë të shkojë më shumë se 6 mandate, por pasoi Eneri Çeno i 7-ti në listë, Shkëlqim Fortuzi e Dejana Burgia që vinë poshtë nuk marrin mandat deputeti.